Në prag të sezonit veror, zona virgjër e kalmit po ndotet me metet inerte të hedhur nga firma të ndryshme ndërtimi. Ky fenomen që vitin e kaluar ka pasur dhe denoncime, që s'janë marrë parasysh, por i përsritet edhe këtë fillim pranvere. Kalmi është nga zonat me të ardhmë turistike në Durrës, pasi është nga zonat e vetme të virgjëra të vijës bregdetare dursake. Por ditët e fundit, subjekte ende të panjohura kanë filluar të hedhin inerte në këtë zonë. Pamjet që po paraqesin flasin për grumit e inerteve që bien ndesh me atë çfarë ofron zona turistike e virgjër. Duke qenë sot për sot një zonë elitare e pastër, plot me bukurinë natyrore, grupet e ndryshme të aeronautikës kanë filluar edhe shfrytëzimin e ditëve me diell dhe erëve të ngrohta, por shenjat e meteorinave që po grumullohen në breg nuk flasin për një të ardhmë të sigurt kësaj zone. Para ndalimit ndotjes së mëtejshme të linjës bregdetare të kalmit, mbetet një detyrë urgjente për institucionet vendore, që duhet të ndëshkojnë abuzuesit sipas ligjit. Është e domosdoshme për ta ruajtur kalmin, aq më shumë kur tani që flitet se është forcuar shteti ligjor dhe funksionojnë si policia e shtetit, policia bashkiake dhe policia mjedisore.